Sa çfarë duhet të themi dikujt kur na urën ditëlindjen apo kur na japin dhuratën me këtë rast, a duhet të përmendim ato? Nëse dikush ta urën ditëlindjen, thuaj faleminderit, zotë shpërblet, nuk prish punë. Nëse të bjen dhuratë, domthonë tash dhurata nuk kthehet, nuk prish punë, atë dhuratë më marr. Nuk është prej domthonë rregullave islame festimi i ditëlindjes. Për shkak se nuk ka diçka e veçantë që njëri ka nevojë me festu. Mirë po, nëse dikush ta uron të bien dhurata, atëherë në këtë rast nuk është mirë me aktyme të keq ose me refuzim nga se ka mësi mat dhe keq kuptimet, prandaj nuk prishpun me pronosi dhurat, me tregu që unë realisht nuk e festoj ditëlindjen apo.